Përshëndetje Angels dhe mirë se erdhe në një video tjetër të kanalit. Përshëndetje Angels. Përshëndetje edhe nga unë. Sot çka do bëjmë sot? Sot challenge kemi... small, medium dhe big. Large. Ajo big, large. Pra një video që e kanë kërkuar shumë djegësit, kemi bërë part 1, do të themi, dhe kjo është part I kemi lëshim të vogël. I kemi letrat këtu. Po, mund të flas. Edhe vazhdojmë me të parë. A mund të flas? Do të shkruaj diçka. Po, po. Atëherë, me një ndryshim të vogël, ne të tre kemi të gjithë nga një shans që mund ta shpim, po një mundësi domethënë, që nëse na takon një produkt që ndoshta nuk mund ta hajmë gjithë, mund ta shfrytëzojmë atë shansin, por kemi vetëm një. Po. Dhe nuk do hajmë. Po në raste të tjera? Në raste të tjera, s'ke raste të tjera. Hajt, pra duhet me pa tjetër që ti ham të gjitha, du me hajmë edhe madhja po na qëllovi, duhet mundohemi që ti ham të gjitha. Po se ëndër dënim! Dënim, po. Kush, do me thënë, kush mbledh, më pa, kush kanë grenë, gata tre në fund, jo, nuk do bëjmë në gjdo challenge, në gjdo ushim, snacks në këtë rast. Dënim, dënimi do vendoset Në fund. Okej. Okay. Dhe do ta vendosun. Jo në fund. Po sa ngre, edhe po i harruam mam sa kemi bër. Pra, jo në fund. Edhe po kemi harruar sa kemi bër, kështu që s'kemi hëngër. Nuk harrohen, se si janë qindra. Nuk harrohen. Filloj, më mirë kështu si them unë. Filloj me snack. Në çdo. Po sa ngre? Jo, në fund. Po në fund. Okej. Filloj me snackun e parë që kemi çokoladat Aldeni. Kjo është e vogla, e mesnja dhe e madhja. Në fakt, kjo duhet të bëhet e madhja, së është më shëndosht. Po, e li e nga trove. Kjo është e madhja. Kjo është e mesnja dhe kjo është e madhja, së është e trash. Jo, ha, e tha mirë e li më falë. Kjo është e madhja, kjo është e mesnja, kjo është e vogla. Oke, okay, hajtë. Agile më nga trove. Nisim. Atëherë, kemi këtu një sekundu, Agile, një sekundu, ku është letra tjetër? Kemi këtu tre letra që kam shënuar 1, 2, 3. 1, 2, 3? Po, nuk e kam shënuar small, big, large. Një ishi e vogla, dy ishi e mesnja dhe tre ishi e madhja. Po e shqip? Për to një. Për to, po. Këtu, po marru në para. Se ti e para, mos të lozim gur letër grësherë? Okej. Në gjdo rast? Si e bëri gur? Gur letër grësherë. Hajde. Gur letër grësherë. Unë. Ti. Zhili. Këtë isha të zgjela që në... Oh, unë kam tre ishin, kam të modhe. Unë kam një ishin. Unë kam dy ishin. Unë kam një ishin. A që kom dhe i fundit. Unë kam dhe oqja. Unë se kisha... A dhe orë të doja. Unë zotin të doja, dy ishin doja. Si, me qa ke brënda, me qa... Pra ndaj dhe isha dy ishin. O, sa ke... A që unë e vogë... Ili do në varoj më shpejtë, kam më të hovë. Pra duhet të hamë të gjithën, e? Se kam provuar asë njërë këte. Mm? Këte jo. Këto dy atyra që pahani ju. Në një të shi është. Nuk është njëta, se është me kafe, Branda. Me kafe? Mhm. Mm. A, mirë rëllëse. Kjo nuk qënë ka mirë. Për zote. Nuk është zjodi këtë. Nuk është asë pak e mirë. Mund të shfrytëzoj që tani atë mundësin. Që tani e sigur? Nuk më pëlqen fare. Je e sigur? Në jam e sigur të me zi për e shkrim. Okej. Nuk e ma. Pa di. Së është problem. Okej. Ti pakoj, nëse të pak një gotë. Mbarova! Pa, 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 edhe pse bëra gabim që e shkryva deri gati në mes. E humba mundësin time. Po, deshe haje. Në kam edhe shumë ako, ma kam paqë. Du të argjithëm. Do presim tani njerëzit. Do presim. Mm. Pesoro e nga plake. Okay. Barove, pa. Në fund. Okej, okay, a vazhdojmë me snakun e radhës? Vazhdojmë. Këtë zgjeli nga këto? O,
shumica nga këto janë të kripura. Të ëmbla. Të ëmbla, më fal. Zgjidhe një të ëmbël që pastaj ti futemi të kripurës. Me këtë? Po. Tu kemi kështu jogurt. Ku është e madhja? E vogël, e mesme dhe e madhe. Duam takoj e mesme. Mua asnjë rast tjetra nuk më pëlqen. Mua e vogla dhe e mesme janë pëlqen, e madhja nuk më pëlqen. Uroj një nga këto të më qelloj. Kush do zgjidhi pari? Un. Të se un me i zgjollaj fundi. Oh, okay. Shans takon. E Agile, nuk po, merr diçka po, Agile. Merr një direkt duhet marrësh. Ha, tani Merti. Un. Tani ti. Oh, un kam një shi. Un kam të po pse? Desha. Oh, sa mirë. Oh, sa mirë. Mirë, unë nuk do të shfryj zonë çam. Eri, ma e plugën. Kam përqenë, ja, kam plugën. Kjo më përqenë shumë. Përqenë ty, a sa më përqenë mua, të sa i hasha i vogët. Këto, e po. Këto mos më përqenë shumë. Sa e mirë është. Sa e mirë është. Mua nuk është se më përqenë shumë, po, nga halli. Me gjithë më së përqenë? Ja shumë e mirë. E po e shfrytëzoj, vetëm se kam frikë për këtë. Se po ishte për gjitha tjetë, nuk e shfrytëzoja. He? Nuk po e shfrytëzojnë, do me thënë. Po, po. E the brapsh, pro da. A, e thash brapsh? Po. Ju, në një thash dhe e ta shfrytëzojnë, nuk i kam problem, se e ha unate. Se nuk më qëllovi mua jo. Se nuk më qëllovi mua jo. Unë desha të të tili. Edhe unate se shme madhe. Se të një të shime këtë ka. Unë nuk mund të hakë të seriosisht. Nuk mund të hakë. Okej, okay, do të shfrytëzosh mundësinë apo dënim? Ço thua? Ti s'more dënim parë. Në fund fare tham do marr dënim. Do marrësh dënim. A e shfrytëzovi? Herë parë ça them, ozot nuk keni përmendsh. Shfrytëzova mundësinë, nuk ka mundësime. Kështu që po doja këtë, tutje do marr dënim. Në fund fare? Po. E hëngra. Okej, okay, ma. Unë sa do të Gjene ka nuk ati jafto gjeti dhe thera Oj, nuk mund e marr, kështu që po shfrytëzoj mundësinë time tani. Të ndihmoj unë, apo do ndihmosh ti Agile? Ndihmoj unë. Jo, këtë mund të ndihmoni në bazë videos dhe të vazhdojmë s'na kur e rallë që? Këtë zhjel. Zhjel e këtë? Ma e pletërën një, ma e pletërën. Kush letra tjetër? Okej, marim të çokoladat këtu. Jo, vazhdojmë me tripur se s'mune. Ata tina, atër vogël e mesme dhe madhe. Këtë kur do zgjedhi pari? Unë? Jo. Me rrahë, unë e para duhet të marrë. Okej, ti e para. Vetëm se nuk duhet i shikoni fare këto, se ke bërë një gabim ti. Unë? Po, kur i ke shkruar me një ngjyru, e? Po. E duhet? Që mund të duken, po. Pra ndaj e thash... Okej, marrë unë, por nuk shikoni, e? Shiko dhe unë? Po, nuk shikoni. Ja, nuk shikoj? Bravo, Agile. E dyshi, yes, këtë që desha dyshi. Dyshi, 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 yes, dua dyshi. Ka më të kjera të. Të të preferuar atë mija. Të të preferuar. Gjitha të preferuar atë mija, po të doja o të mesë, të të madhe. Vetë, jam të preferuar atë mija, po nuk dhja do t'i mbaroj, do t'i janë shumë. Mund t'i mbaroj, t'i esh nuk do mund të ha, se janë shumë snakë, të të tjera. Do mundohem. Mundemi të japim nga një. Kuj? Të provoj, unë do të provoj për shumë nga kjo. Vesh për të duat. Jo nuk bet. Nuk, normal që nuk bet. Mua pak më kanë vetu. Wow. Unë dua një film tani, një thriller. Që ti hatë gjitha pak e shtuar. Nuk bet. Po e me të shtyrë, mërë djallë! Me shnetë, harrova t'ja bëjnë parë. Në më shpatët! Të përbëj pak! Që më fëtë bëjnë gjërë? Ti ngele duke futurë, si të mazë të agjëllo! Me në bejnë! Okej, unë nuk e dhja do mund t'i baroj. Janë shumë akoma. Që do të mua?
E dini pse më pëlqejnë këto patatinat shumë? Këto. Se nuk kanë vaj shumë. Si të tjera. Shqyqy që nuk më qëlluan këto, për shumë të agilos. Ju rej. I mbarova! Bravo. Mbarova, s'ka më. Më shumë të mija dhe që. Po në kishtë të takuar kjo, se s'më pëlqen pare kjo patatina mami, do t'a kisha kësho. Unë bura të një ishe. Akoma nuk e shfrytëzuar, asë një nga mundësit të jagile. Vetëm një kemi. Mundësim të ndë do me të. Shëzhon, ne mundesh të nga e fali që kërë duash. Ja. Unë nuk vetëm të aju me molëtën, për më të kodhje madhja, ja, ndoshta. Keku së nga trova. Në më të vishtoj. Jo, unë të laj pak duar dirë sa të mbaroni ju këto. E cke kanë të tipo ka. U si e bëj li mra pa orkizo me. Rështë bëj që të kjo me lullet. Na lullet. Do. Në të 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 më mori. Falim dhejt. Mundem dhe vetë. U nuk mundem me. U, unë të marrë fitore ka të shpejt. Po nuk mundem me, e fundit. Ashtë plot, do më thërë. Një plot, kam bërë në gjysë matë. Uh, qa e vetë. Mbarove. Mbarove. Të shikojmë njerë. Të thërë më shumë dhe se të alë, lësë me peso. Të shikojmë njerë, të shikojmë njerë. Si kam mbaruar, ka pjesë të vogla këtu. Ok, mbarova. Ok, mbarove, Eli. Mami, a do të alë është të në? Unë do të alë. Vazhdoj me tjetërën. Dëni mami... Kaqë. Në fund, do shofim tani, si dhjet. Vazhdoj me... Në tani që nuk do veç ka të ëmbël. Vazhdoj me tjetër të pishme. Qokolat të prapë. O, jo, ndoshta këtu e shfrytëzoj. Mos më thuaj që e prapë Albeni dhe në këtë rast. Jo, është Twing. Twingo. Twingo. Apo. E vogla nuk duat me qëkohi se zë më pëlqenë. Unë duat vogle. Unë dua... Se unë e dini... A së madhe nuk dua? A e dini qokolatë në mua. Si ka më në gërku të të marë. Ok, shkala ime të marë. A gjele. A bismillaj. Yes! Një shi e para vogla. Dyshi. Ka të madhe në agilo. Po, po, po. Më në fund të shfrytëzosh atë. Pushta. Do hash të gjithë. Do hash gjithë. Ti do hash shokolatë në gjithë, po. Dhe më bash. Jo, mos e hagele me zërë frutë, nuk është problem. Jo, do hash. Kush e kishte këte idenë? Për këtë video. Unë. Apo ti. Këto i ditë që të plasin dhe të ngërën dhe dhënë dhënë të kishë. Shikon pak, sa ka dhe të një. Po qove tjetërën? Ngoj. O, bo, bo! Njeri që mund të pusi gjithë në qokoladës në ngoj dhe të hajt. O! A, këllë është me i drejti. Se pak më kam dhej. Seriozisht e ke? Të lutem ose ha me sot. Nuk do jetë në i të njim kushe dizë qa? Në barova. Me ngre? Po. Unë kam ngrën qerekun. Kam ngrën më shumë se mami. Po. Të lutë mos e le. E le. Jo. Ti e se kam bështetur këtu. Ma? Si ko pak? Si mund të haqë po lasën ashtu? Unë dirt... Unë në këtë kohë që po bërë agilo, mund t'kishë hangër vetëm reshtin e parë. Po edhe unë. Në hava shabash. Nuk po bërë nga agilo kushë hangë i pari. O co? O? Një ngre. Jo, kom. Lutë mos a me zërë, lutë mos a me zërë. Shmu desh, pëse bërat të video?
Mos ha me zot, më të fash. Mos ha me zot se do të bëni barku. Mi të fash, je të fash. E bëna masafat kjo, e? Bëja në që e bëna masafat lidhe me barku. Të hënin kemi shko. Të hënin, ndër të hënin i ka pushuar barku. Kjo të mos ha me zot. Lera, s'ka gjë. S'ka gjë, dhe pira, mirë, s'ka gjë, lera të shantë, mund të kesh prap. Ti që a hi që nga dora është qyqyre shpëton. Mund të sinë e ti. Okej. Pse nuk e le që në fillim? Pse nuk e le duhet të vazhdoje me zorë dheri tani? Ti e di që se hadot. E të më në barku, për zote. Ta, ke drejt. O barku. E kësë rëzisht të në këtë alësht? A më të të alë të. Në përëmë. Uroj mu së bjevi. Eli të kusëm shtyë e lullën më ndi se nga ka bërë. Okej, një gjë duat të them, Magjelo ka vajtë për sëri në tualet që të laj duart. Uroj mos të pjedhin nga gjitha e qokolatë, sa e nuk është mësuar kur ta e është shumë qokolatë dhe po e thoja lere, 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 se dhja që po antë me zërë. Ti qa me pi shpejt duan tani. Vazhdoj me pije? Po, shpejt se nësë një. Pi ujë se të vazhdoj me... E pi va ujë në tje. Du më takoj e madhja se zbët këtu. Du më takoj e... Ka dhe kjo është madhja. Du më takoj e madhja. Cila më takoj ta njëse ka... Unë jam e sigur që do më bas në këtërë qallët. Jam 100% e sigur. Sa mitat nuk i pi? Bëjarë mua shpejt letën ta marrë. Pse pra punë e fundit? Dysh! Nish! Desha të rësh? Jo! Androjmë! Androjmë! Jo, nuk lejojt, po e them që tani që... Që është e mirë dhe të përqejnë. Unë këtë e pi për 2 sekunda këtë mami që kam tani. Iu! E di si eshtë, he? Si shurup kolle! E mua më pëlqen shumë. Jo, jo, dërzojmë, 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 nuk e duhe, dërzojmë. Shumë e lodhuru në këtë challenge, jam 1000% ju tha që do më basë. Sa kam lender tani? Nën 3. Okej, Agilo e thavi për sekonda. Ke lën 3? Kam lën 3, po. Jo, vetëm duka, se njëra ishte kjo. Dy ka me bëdënime, mami. Qa thua? Njëra është këshu që e kishtë shancin. Dy dënime ka, mami. Po, kam len... Po, po, kam len vetëm qokolatën dhe patatinat. Okej, mbarova. Se në kam gren. Mbarova, s'ka ma. Edhe të parën, qa ka qenë e parën? Unë e pja vasha vasha, dini, e. Edhe Albanin, kam len tre, këshu që po. Një, dy kam len po. Dy, një është mundësia dhe dy dënime. Unë e pija pashash. Gënjen kjo vedem se zdo në ta pjetë... Po duhet tani, se po t'ishtë zdo në qokolatën e haa, vash, avash. Shikon, nga që kemi dhe distancë tjerë, ta pini... Jo, dhe unë dhja këte, ta vazhdoja dheri në fund. E pra dhe unë dhja ta vazhdoja qokolatën. No, je pak këtë numërin t'i bej gati, unë dheri sa pjeli. 2 years later. Amita nuk t'jit vetëm. Jo, jo, zbën! Bën, në rëndësi ka që të mbaroj Amitën e saj. Ate që i ka në... E njerë, pësë është nuk e në patatinat e të mërë? Ha, vetë po deshë. Pasaj nuk do mundet për i takovi e madhja. Po të peqë dojë, puna është afi të... E, po nuk ka mund dënim. Oh, shra, s'ka mas një dënim mund. Dherë tani ti e i pari. Ti vetëm kosin ke lënë. Pra ti... Pra unë është e sikur që unë basë me sa në tuket. Jo, shofi, më do lej mullon, po e la mullon. Unë nuk do e lej tani, po më takove e mamë. Ku ti që të da lej e mullton? Po e lakë. E kujti ti se që do të qëlloj, dhe nuk kemi mullton, njërë kujti mullton. Mullt është e dyta. Po, mullt është e ju e ki ju... Mos bed, një mjërë të kam thënë, mos me spojnë, mos rego. Se qa është së nëm piratës. O Eli tani... I prita shikoj sa i kam... Ka metë shumë akoma! O Eli, për nuk mundesh lere! Mundem! Po pse, tash, se pije taj, e bëng shumë nga më gjë! Po që jo në vashavash! Po që vashavash, duhet të mbarojmë dikur! Po e... Duhet të kishin saktuar dhe një i kësu, minutash!
Ini që këto paradin, ato është ndërë atje. Mirë bërë që ahoqë. Se ndoshtë ato e ndimojnë që ta mbaroj, këto. Apo... Qarëron. E pide? Jo, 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 jo. Le, irë! Hala! Jo, Eli, jo! Jo, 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 mirë, Eli. Ka gjile. Pickovi! O, Eli tani! Gjithë dorën. O, Eli tani, vol! Po, kuaj! Eli, se marrë bateria! Më ndimon të ati në shpejt. O, në të të marrë bateria. Shpejt, shpejt. Bateria është ajo, që kanë dhirë? E kanë dhirë dhirë këtë. Ku është bateria? Po, Eli, pesor, o, Eli. Ok, tani s'kam. Ke? Ka, pak ka koma. Ok, kjo është zhurma e dur që të duket që Amita kam baruar. Ma rëzdojmë. Kekat, i madh, i mesëm edhe i vogël. Oh, plape. Po. Ta një zjedhu në para? A ke lojtiti? E ke parë? Jor, kizu më së thë. Betohet, a ke lojtë që se ka parë? E treta ka dhe. Njëshi! Mo! Kam dyshin! Kam dyshin! Yes! Kam njëshin! Unë duhet të pranoj që nuk fitoj do të dhe po... Lëqë këte urej, nuk e ha, nuk e di pse e mora këte! Pse mora këte, si ishte me lirë? Të të mira kek të madhë, normal të mirë? Unë po mune me ek letrë, është një keku! Nuk që këte e hanë të gjithë në shpi, dhe e dhja që dikush dhe të hajë dhe nuk do ngele. Zoti ma, ku e hatë të në këte? Ma një po përqen dhe nuk mund të ha. A bënd të ha unë atë të tënë të Lili? Hajë. Jo! Në të këte? Në të provën një unë të? Jo, po nuk... Ti provoje, pa tjetër provoje. Në në humbra këte. Në, po këtë duke se shumë kotë. Kjo një nuk hajë të këshu. Mirë, ti provën ajo? Jo, unë në provën fa. Se jam shumë kurioza asë njërë se të provoj. Okej. Ta provoj njërë këte, vetëm ta provoj. Normal të ti e qëtë vogër. Nuk e shumë me dhja. Mirë pëke kënë tim. Mos. E u rej këtë kek, nuk e kuptoj pëse e mora. Dhe lësh ma, s'ke si a njërë gjithë dhe. Jo, Dojla, nuk më pëllqen fare. Vëshdoj? Si kjo kam provuar... Ma, kush është në vend parë? Ti e? Eliela. Kam provuar në një vend tjetër, nuk ka pëllqyre shumë. Kjo është merë, është keqë. O, tani, ta jo mundem të hundur. Ele dhe këte. Eli, lipara t'ine. Ndyrna. Po kalori... 2072 kalori këto... Ta dim... O mama, po i thutash! Okej. Vazhdojmë? I fundit. Gjeni lekcion... E ke shtyp ti! Po kam shtyp unë. Na. Kush zjedhi pari? Agelo. Unë? Kush doj? Unë e dyta. Të janë fundit. Vetëm po, unë ba unë këte. Shala. Shumëri. Tresh, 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 vafera, dje qokolata vafera të preferuara. Që kësta kam unë? Më gjatë se unë. E kjo është e vetëmja që mund të mbaroj, dhe më vjeni natë që nuk ishte të madhe. Të malën dhe e kishë mbaruar ti. O si që e ka këta... Eli se kam përbaz një ka. Unë i akëshu! Shiko! Qa bërë? I merë nga katër i fut gojë. Angele, s'ke kuptuar lojën, nuk është kush t'i haj pari. Rëndësi ka t'i hash. Kjo djarë do më smurët të mozët. Kote provoj. Po! Nda provosh.
Mam jo! Shriza ka shenje! Vete me provova! Vete me provova I. E mirë është e mirë. Shriza janë. Sa më të dozosh? Gjithësi njerë jash mundësi. Duket kush dhe ka hungur. Jo, po pra se prap dhe I marrë dhe njime. Jo, vetë mami me dhe njime. Jo, edhe Eli, pëse? Kush ka hungur më shumë njerë dhe marrë dhe njime në fund, thamë. Mam, që e të të ndër. Ashtu shumë të doja, Vagile. Pëse ka hungur këtë? Mam, e kush nuk I ka hungur, ty ta bëj dhe njime. Dhe me dhe pasan kërti të marrë dhe njime, nuk ka kuptim këshu. Po, nuk ka kuptim. Njeri, do. Nuk luen me ju, na, nuk luen. Një është unë si. E tre. Nuk luen me ju. Mos lëllë ikë. Se Eli se ka hangër, asa të, dy ta bëj dhe njimin. Vaj, gjele, e bej unë dhe njimin, se unë s'kam krenë shumita dhe gjerave. E pse, as kjo s'ka hangër, po tjetë këshu, as unë si kisha hangër qokoladen ato. Unë një fitove me sa duket. Ollën e krejtë, pra si jam të hangër, pra asme mos ta kisha vazhdu. He. Në merë dënimet. Kam humbur, unë kam humbur. Loja, loja më kotë shu. Ua, së kotë. Unë të kujtuar si kur do menit ju dënim. Nuk thamë. Se me ha të sarëm të e kjo. Mirë, një gjë nuk thamë që në fillim. Fituaj si merë gjë. Jo. Se kemi thënë të gjë. Po. Qa do marri? 50 euro. Pra, ne nuk tha fara të fitoj një fituesi dhe ti bënd gjithë të zhurnë këtë së koti. Një e shumë zi gjithë monë, unë kam humbur, ti ke fituar, e në shmesë. Po që kështë ishi kështë tjera dhe ata që si ka hëngër, dhe ti bëjnë dhe ata dënimet, po. Unë I vendos regullat këtu. Friksua. Atëherë. Ti vendos regullat, mund është e mos të hash, pra. Eli, nuk I kuptoj pëse vazhdo në dhe ha. Apo po ha patatinat. Një kësoj. Keni parë ju vafer me patatina? Me të meli bënd të kombinim. Po kur ha kulore me patatina? Qam! Êshtë e mirë. Unë umba, po. Po. Dhe vaferat milat më ngecën në fytë se bërët gjithë të zhurë. Ah, në bërë. Atër unë dua të them diçka. Ty këshilloj. Mos I provoni të bëni të hëni ka shumë snacks. Brenda ka që pak minutash, ne e kemi bërë thjesht për video dhe kushe disa ko do bëjmë prap që të hamë snak deri në video në radhës kushe Jo, në bëjmë shka tjelë ma Ma, ashtu kemë më tim tërbarë kur tani ka hajë Të thash lere O nuk I disha regula një, se për edhe së e kisha le me gjithë qep Herë tjetër mund të pyesësh për regula Tani, unë them të mbyllim të video Të ndalosh dhe ngrenë patatina Unë tani po shpjegoja që mos hani shumë snak sa brenda pak minutave ti vazhdo në ha. Thamë, këte e bërëm vetëm për video. Oh my god. Këte e bërëm pra vetëm për video, ju mos e bëni, mos e provoni asë njerë. Si që thash? Harova. Unë për shumë tani nuk më të lëviz. Hasun. Jam lodhër shumë. Desha me ngërdat kosin, po nuk mundëm tash. Unë them të mbyllim video në tani? Oh, duhet me bëmë si gjithmonë. Pra. Unë, ne kemi harruar se këta ti marrin mend dhe harruam që të bëjmë dënimin. Dhe Agilo më vuri tani dënim, që më vure dënim? I dhash të hante një luk qep, po nuk e bëri. Jo, nuk mund të ha qep që në pikë të më gjithë. Tham dënim, po një dënim që... Jo, i thash dhe I tjetër buk me uj me ashtu krip. Më dha tre këshu zje, më dha tre mundësi. Ose të haja një lukë qepë në mëgjes të grirë, ose të haja bukë me ujë edhe me që, po bukën të njërë në ujë, ose të haja të rëshim me që ko kremë. Buka komplet me ujë dhe që ti. Ja, pra do ha të rëshim me që ko kremë. Ky është dhe mimim. It looks good. A, pa, pa. Duket e mirë. Pa, këtë nga bëjmë kështu. Duket e mirë. Dhe të hatërë? Dhe të hatërë? Jo, po si kese në gjive me qoko krep? E prap, të ta bësh prap. Dhe nuk e në gjive me qoko krep? Dhe të rrishtëm. Dhe të talet të kërë.
gjele shtuaj të mershme. Po pse bën kocësësht? Për zotin është... Po, po, i ka unë. Pra kështë i dënimi. Njerës e bera. Dhe është më njësë akoma, do më shkojtë gjithë dita. Zdu të pishu, jarro, atë të temë. Okej, okay, nuk duhet pjasuj. Pra kështë i dënimi, tani do shikoni mbylljen. Pra, kjo ishte video për sot, shpresoj të kemi pëlqyer, mos harroni të bëni një like, subscribe, mos më shikoni këtu se jam në energji tani. Në koment, po të rinë të shtimin në azil të të zdojrë. Nga me të kjo si shirë kështë të zdojrë, kërë edhe një video ju të shikoni të parën. Mos më të bëni... Të bëni share? Share, po, share video tona, bëni sa më shumë që po, në dimoni. Nuk vjen gjë e rejte unë. Këtë dhe thoni... Se se ke fut në këshu këte, kjo share? Unë të mvena më të atë mija, të atë thoni jo. Okej, mos arrojnë bëni share? Mos arrojnë të bëni follow në Instagram, Daisy Viz Angels. O që ashtu më dhimi... Dhe i vem këtu, gjithë si, i vem këtu post. Jo, prej ti them, si gjithmonë, Daisy Viz Angel, Elisiana Piktesa, Angela Viz Tesoka dhe bashkë. Shihemi në video në radhës, pashim Angels, pashim!